Mirë, jemi rikthyer në studio, ka shumë zhvillime gjatë ditës së sotme në Parlamentin e Kosovës, ka raportuar kryeministri Albin Kurti, ndërkohë në këto momente janë duke diskutuar drejtuesit e partive kryesore parlamentare, po kështu në Shqipëri vazhdon seansa plenare, ndërkohë në Bruksel po zhvillohet samiti i liderëve të Bashkimit Evropian, nga i cili do të shprehet edhe mbështetja për marrëveshjen e Ohrit mes Kosovës dhe Serbisë dhe të duhet thirrje të dyja palëve që të zbatojnë këtë marrëveshje. Tema kryesore e samitit do të jetë Ukraina, forcimi ekonomisë europiane, energjia, emigracioni dhe forcimi eurozonës, por liderëve të Bashkimit Evropian pritet të raportojnë për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, edhe përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe sigurinë Josep Borrell, siç e bëri dhe vetë ditur vetëm pak çaste më parë në hyrje të këtij takimi. Pajtimi i arritur mes palëve në Ohër të shtunën e shkuar do të jetë pjesë edhe konkluzioneve nga ky takim i liderëve të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Këshilli Evropian mirëpret marrëveshjen e arritur në dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian për aneksin për implementimin e marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë dhe u bën ftesë të dyja palëve që në mënyrë të përshtatshme dhe me mirëbesim të implementojnë detyrimet e tyre përkatëse, thuhet në këtë tekst. Për këtë temë është diskutuar edhe më herët gjatë javës në takimin e Këshillit të Ministrave të Jashtëm të Bashkimit Evropian, edhe aty ka raportuar Josep Borrell, ai e ka quajtur si një status quo të re në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë që do të siguroj kalimin nga një fazë krizave në një fazë të implementimit të marrëveshjes. Shumë shtete të Bashkimit Evropian e kanë mirëpritur marrëveshjen e arritur në Ohër dhe kanë kërkuar që fokusi tani të drejtohet drejt implementimit. Burime diplomatike në Bruksel kanë thënë se disa shtete kanë ftuar që të kenë kujdes të shtuar nga ana e Bashkimit Evropian në mënyrë që të sigurohet zbatimi plot i të gjitha pikave të marrëveshjes dhe që të mos lejohet devijimi nga detyrimet për asnjërën palë. Në strukturat e Bashkimit Evropian pritet të nisin edhe procedurat për implementimin e marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë, që të përfshihet edhe formalisht në kornizën e negociatave të antarësimit të Serbisë në Bashkimin Evropian dhe në raportimin e një komisioni të veçantë për normalizimin për Kosovën në Bashkimin Evropian. Kam përsëritur se ndonse nuk është nënshkruar marrëveshja formalisht për shkaqe ligjore, zbatimi i saj dhe i aneksit është detyrim për të gjitha palët njësoj sikur mbi të të ishin hedhur edhe firmat e kryeministrit Kurti dhe presidentit Vučić.